Fushata për rritjen e numrit të serbëve në Mal të Zi para regjistrimit të popullsisë është ende në vazhdim, treguan aktivistë pa emër të cilët në Nikshiq lënë para dyerve librin Harta e mbretërisë së Malit të Zi të Gjurë Popovic dhe Jovan Roganovic, mesazhi kryesor i të cilëve është se të gjithë njerëzit që jetojnë në dheun e Malit të Zi janë serb. Është një ribotim i vitit 1911 dhe libri është botuar nga Instituti për Kulturë Serbe nga Nikshiqi, themeluesi të cilit është Budimir Aleksic, ish deputet i Demokracisë Re Serbe, udhëheqësi të cilit është presidenti aktual i Parlamentit Malazez Andrija Mandić. Redaktori i Institutit është famulltari i Kishës Ortodokse Serbe Nikola Marojević, i cili dikur u emërua në bordin e drejtorëve të Universitetit të Malit të Zi me sugjerimin e ministres Vesna Bratić, pikërisht për të plotësuar vendin e Budimir Aleksić. Pas një reagimi të mpret të publikut, i cili kundërshtoi faktin se një figurë kishtare përfaqëson shtetin në universitet, Marojević u tërhoqi nga ai pozicion. Të gjithë njerëzit që jetojnë në dheun tonë janë serb, kryesisht të besimit ortodoks dhe ka pak katolik dhe muhamedan, shkruhet ndër të tjera në një nga faqet e para të ribotimit të librit. Më pas shtohet se duhet ditur se të gjithë jemi me origjinë serbe dhe me komsi serbe, thuhet në Mal të Zi jetojnë serb të pastër dhe të mirëfillt që flasin gjuhën serbe dhe ka siç pretendohet në këtë libër rreth 300.000 banor. Gaveriu kufizohet me lumin Tara që e ndan nga Hercegovina, nga lindja me Serbinë e vjetër, nga jugu Shqiprin, detin e Adriatik dhe gjirin e Kotorit dhe nga perëndimi me Hercegovinën, gjirin e Kotorit dhe detin Adriatik specifikohet më vonë. Qytetarët e Malit të Zi prej disa kohësh janë dëshmitar të një propagande në të cilën inxhinierët e botës serbe i mësojnë se kush janë dhe si duhet të deklarohen në regjistrimin e ardhshëm. Në këtë fushat, ata nuk u ndalën në përvetësimin vetëm të malazezve, por u zgjatën edhe te kroatët. Kështu, në gjithë Malin e Zi u vendosën tabela në të cilat shumë personalitetet të Dubrovnikut paraqiten si serbë.